Mirëmbrëma shikues të nderuar të Orës Nacionale. Me ju, edhe sonte jam unë Benita Musolli. Gazetari Berat Buzhala ka shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të parë nga afër se si rodhi dita 5 nëntorit, e cila nxori fitues kandidatin republikan për president, Donald Trump. Që video nga Berati në orët e hershme të mëngjesit të sotëm. Komentin që e lexova që mboni më shumë ti përshtypjen Twitter ke ndoshta Joe Biden do t'i kishte fitu zgjedhjet. Që kjo koment të bopi Tamir Marushiqit, i cili është redaktor i editorialeve në Washington Post. Meq që tu jam në Times Square, në New York, është mesnat, tashme po duket që po përëndon shpresa demokratve që me mojt shpinë e bardh, edhe po kthehet në shpinë e bardh, ai që konsiderohet si një nightmare, si një ankth, i liberalve kudo në botë. Shumë pak njerëz e din çka e pret botën, çka e pret Shtetet e Bashkuara të Amerikës me rikthimin e Donald J. Trumpit, i cili këtë herë, për dallim nga viti 2016 me Hillary Clintonin, po duke që e ka korrë një fitore shumë të thellë. E ka korrë atë fitoren që në Amerikë njihet si landslide. Çka është landslide? Është kur një kandidat i fiton më shumë se 300 vota elektorale. Trump e ka kthyr Georgjinë. Me gjos po e këthen edhe ato që njët si Blue Wall, që janë Michigani, Pennsylvania edhe Wisconsin. Kërkush nuk e ka besu që fitoria Trump mundet më konë ka që thellë. Se qka ko me bot Trump në politiken e jashtme, se qka ko me bot Trump në politiken e branshme, veç mujna me hamencu. Unë jam absolutisht i bindun që në krye qendrat evropiane, si Berlini, Parisi, Londra, Roma, kokat më të mençura të diplomacisë janë ka kruin kryet e vet, më mënu me kuptu se cila do të jenë raportet e Trumpit me shtetet e tyre, se cili do të jetë fati i NATO-s, se cili do të jetë qëndrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës në lidhje me Ukrainën, se cili do të jetë qëndrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës në lidhje me Izraelin dhe lindjen e mesme, cili do të jetë qëndrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës për Taiwanin. Aktualisht sot, bota ka hi me një, qysh më thonë, ka hi me një huli, ka hi me një plan të ri, ku nuk është konë asniherë. Nuk është kjo Trumpi i vitit 2016. Trumpi i vitit 2016 ka qenë një hibrid në mes Partisë Republikane dhe MAGA. Këtë herë, zgjedhjet ka fitu MAGA dhe Elon Musk. Është një numër jashtëzakonisht i vogël i zyrtarëve tradicional të Partisë Republikane që u kanë prezant, që e kanë ndihmuar Trumpin në këtë fitore historike. Nesër dita ka më kone gatë, kalkulimet kanë më kone shumëta, unë jam qëtu, jam me blendi fevzivën, kena mu kryzu shumë shpesh. Kemi edhe Kamalën edhe Trumpin, shiri kujtë. E okej. Tu janë, në bramë jemi në opinion të blindi, nesër, se këtë video për postoj sot, kështu që rrini me ne, keni me pas materiale interesante. E në kronikën e përgatitur nga gazetarja Leonita Demaku, mund të shihni se si potencialisht mund të duket administrata e re amerikane. Cilët janë emra që do ulin në karriket më të rëndësishme të politikës amerikane? Tashmë kandidati republikan për president Donald Trump ka siguruar numrin e nevojshëm të votave të kolegjit zgjedhor për të bërë kështu fitues i zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë video do të njoftueni me disa prej emrave që mund të jenë pjesë e kabinetit të Trump. Një emër për të cilin në Kosovë janë shumë të interesuar është ai i Richard Grenell. Scott Bessent, sekretar potencial i thesarit. Bessent është një këshilltar kyç për ekonomi i Trumpit dhe është parë gjërësisht si top kandidati për sekretar të thesarit. John Paulson, sekretar potencial i thesarit. Paulson, një miliarder menaxher i fondeve mbrojtëse dhe donatori kryesor i Trump, është një figurë tjetër pretendente për sekretarin e thesarit. Larry Kudlow, sekretar potencial i thesarit, personaliteti i Fox News i cili ka shërbyer si drejtori i Këshillit Ekonomik Kombëtar për pjesën më të madhe të mandatit të parë të Trump, ka një mundësi për të bërë sekretari i thesarit.
Robert Lighthizer, sekretar potencial i thesarit, një figurë besnike që ka shërbyer si përfaqësues për tregti i Trump për gjatë gjithë mandatit të kaluar të tij. Me shumë gjas, ai do të ftohet sërish. Richard Grenell, këshilltar potencial për siguri kombëtare. Grenell është një prej këshilltarëve për politikë të jashtëm më të afërt të Trumpit. Në Kosovë njihet mirë për shkak të punës së tij gjatë mandatit të parë të administratës Trump. Kur Trump u takua me presidentin Ukrainas Vladimir Zelensky në shtator, Grenell ishte i pranishëm në takimin privat. Robert O'Brien, sekretar potencial i shtetit. O'Brien, këshilltar për siguri kombëtare gjatë mandatit të parë të Trump, mban një marrëdhënie të afërt me presidentin e zgjedhur. Dyshja flasin shpesh për çështjet e sigurisë kombëtare. Bill Hagerty, sekretar potencial i shtetit. Një senator amerikan nga Tennessee, i cili ka punuar në përpjekjen e tranzicionit të Trump gjatë vitit 2016, ai konsiderohet si një ka pretendentët kryesor për sekretarin e shtetit. Marco Rubio, sekretar potencial i shtetit. Rubio, një senator amerikan nga Florida dhe kandidat presidencial republikan në vitin 2016, është po ashtu një ndër pretendentët kryesor për sekretarin e shtetit, politikat e të cilit janë shumë të afërta me ato të Trump. Mike Waltz, sekretar potencial i mbrojtjes. Një ishberet i gjelbërt i ushtrisë, i cili aktualisht është kongresmen amerikan nga Florida. Waltz e ka vendosur veten si një nga skifterët më kryesor të Kinës në dhomën e përfaqësuesve. Mike Pompeo, sekretar potencial i mbrojtjes. Pompeo ka shërbyer si drejtori CIA-s dhe sekretari i shtetit gjatë mandatit të parë të Trump. Tom Cotton, sekretar potencial i mbrojtjes. I edukuar në Harvard, zyrtari i ushtrisë që u bë më pas senator nga Arkansas, Cotton është shumë i pëlqyer në mesin e donatorëve të Trump dhe është një pretendent serioz për sekretarin e mbrojtjes. Tom Homan, sekretar potencial i sigurisë së ADD-ut. Homan për një vit e gjysmë gjatë mandatit të parë të Trump ka shërbyer si ushtrues detyre i drejtorit të emigracionit dhe zbatimit të doganave. Ai është një pretendent për sekretarin e sigurisë së ADD-ut. Chad Wolf, sekretar potencial i sigurisë së ADD-ut. Wolf, i cili ka shërbyer si ushtrues detyre i sekretarit të sigurisë së ADD-ut për 14 muaj gjatë mandatit të parë të Trump, mund të ketë mundësi që të rikthehet sërish. Mark Green, sekretar potencial i sigurisë së ADD-ut. Një ish-kirurg dhe kryetar aktual i Komitetit të Sigurisë Kombëtare të Dhomës së Përfaqësuesve, Green konsiderohet nga disa aleatë të Trumpit në Washington si një pretendent për këtë pozitë. John Ratcliffe, kryeprokuror potencial. Një ish kongresmen dhe prokuror që ka shërbyer si drejtori i inteligjencës kombëtare gjatë vitit të fundit të Trumpit në zyrën ovale. Mike Lee, kryeprokuror potencial. Një senator amerikan nga Utah, Lee shihet gjerësisht si një tjetër top kandidat për kryeprokuror. Suzy Wiles, shefe potenciale e stafit. Një nga dy menaxherët të kampanjes, Wiles shihet si favoritja kryesore për të bërë shefe stafit të shtëpisë së bardhë në udhëheqjen e Trump. Brooke Rollins, shefe potenciale e stafit. Ish drejtoresha në detyre Këshillit të Politikave të Brendshme të Trump, Rollins është gjithashtu një pretendente për shefen e stafit. Kash Patel, kandidat potencial për pozita të sigurisë kombëtare. Një ish punonjës republikan i dhomës së përfaqësuesve, i cili shërbeu në role të ndryshme të stafit të rangut të lartë të komunitetet e mbrojtjes dhe inteligjencës gjatë mandatit të parë të Trumpit. Patel është shfaqur shpesh në fushatën për të siguruar mbështetje për kandidatin presidencial. Një kompleks banesor i papar deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqni në vazhdim.
Espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie. Deodoranti për otalko, haro djersitjen, për qafo jetën. Kretë që ka duhet njëtë është dashuria, edhe një espresso e mirë, apo edhe espresso. Espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie. Rio Mare Tuna në Vaj Ulliri. Aq e butë sa që mund ta merrni me shkopim buke ose shkopim për ngrënie, e shishme me makarona, në pizza dhe me pesto. Po, makarona, tuna, pesto dhe mozzarella, të ushqyerit mirë dhe stilin italian, është e lehtë me Tuna Rio Mare. Vetëm tuna dhe vaj më i miri i Ullirit. Rio Mare, shije vërtet italiane. Për të gjithë ju që planifikoni të udhëtoni këtë ditë lirë e mirë, na lejoni të ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. E në seancën gjyqësore, rreth aksidentit ku vdiq një kadet i policisë, ngjarja u zhvillua si në vazhdim. Një ditë pas aksidentit, kom dojnë me gjarës, kom bo hullimtimin e elementeve teknike të aksidentit, dhe në bas të tyra atëherë e kam përpilu dhe ekspertizë. Me datën 22.11.2022, bashkarisht me policinë e trafikut, kom dojnë me ndërnë gjarës, dhe kom bo skicën e aksidentit. Tu fillu për pikës kontaktit, dhe elementeve tjera që i kam parasita dhe në fotografit. Pas morës e londës, e kam vrejt se pika kontaktit nuk është bon e skicën e policis aty ku ka ndodhur. Prandaj mu ka desht që shënimet e cilat i kam morë me 22.11 me ndryshime, sigurisht, dhe forte të morra në teren dhe bajhullim timin e rast. Por eftum për policis me kanë autorizu që të bajhë dhe skicën e aksidentit e komunikacionit. Pika kontaktit ka qenë në shëritën e gjatë të qërkullimit, se që është edhe paracitën edhe në skicë, e paracitme në skicën e përpiluar nga personi autorizu, e cila edhe aja pikë është në shëritën e gjatë të qërkullimit, por me distancë prej 1 ose 1.5 metra, tash nuk e kam skicën. A i dalë me përpërgjesë? Si jam nga zhumë, si pas dhe ty rezultarën nga prokurori, nga policia, apo nga familja shatë? Këtër me kërkes të policisë, ka që janë njëftu me dhe prokurori, edhe këmë dalë në vendin e gjarës, në basë të daljes në vendin e gjarës, edhe proponimin ose marrën e elementeve teknike të aksidentit. Profesor një zyrtar gjatë skecimit ka bëtë shrimi teknike. Zotë vendin e gjarës ka bëtë shrimi teknike. Edhe në prezencin e juve si ekspert? Po, vërtet kemë qenë bashkë nesët, profesor një zyrtar. Profesor një zyrtar, arë përdit? Po, po, polici ka qenë vendin e gjarës, e një ditë para ka kryu matjet, do dhe të mëndinës të një ka kryu matjet, për një esre, a i ka qenë prezent kërë një këmba matjet, kërë një marrë atër me skicimin e zhërë. Me datër 22, me qenë se nësi ekspertat të komunikacionit, kemë do në vendin e gjarës me urdhën të policis. Me datër? Kam në faqen 4, është e paracitur fotografijat, ku është pika e kontaktit mes mjetëve të aksidentume edhe gjurmeve të frenimit të automjetit transportus ose automjetit A. Prej fillimit të frenimit e deri të kontakti me automjetin A janë 5.30 metra. Deri sa gjërësia rrugës është 6.30. Edhe në bësë sojët herë është bërë dhe hullumtimi.
Në fotografitë e vendit ngjarës, kjo shihen gjurma e djathtë e frenimit e automjetit ta, është me gjatësi për 166 metra. Gjurma e automjetit ta e majta, në bazë të gjersisë automjetit, 2.5 metra, është në thellësi të shëritit të majtë të qarkullit. Që në momentin e goditjes, s'ka forcës të veprimit, automjeti bë, ka rritë që të banë një harkë për 90 shkallëve dhe të zënë pozicionin përfundimtar pikërisht në pikën e fotos. Automjeti bë ka qenë me pjesën e pasme, komplet jashtë rrugës asfaltume, deri sa pjesa e përparme e mojtë në rrugën asfalt, në cepin e rrugës asfalt. Po, kërëndale, pozicionin përfundimtar i tina. Keni konstatuar që shpesie dhe vizis e automjeti ta në momentin e kontaktit me automjetin dhe ka qenë 9 plus minus 5 km. A i shëndron një dhe sot këti konstatimit që i këmë dhamë të fjesë të ekspertizit? Po, sigurisht. Shpejtësia e lëvizjes së automjetit B ka qenë 30 deri 35 km/h. Golden Eagle ka ndarë 100 bursa për student nga të gjitha troje shqiptare, ndisht një pjesë nga ky organizim. Përshëndetje pra për të gjithë ju student, prindet të studentat dhe media, të cilët kemi gjithë për kohën të vini sot, pra si shdihet Fondacioni Golden Eagle së bashku me kompaninë Frute, kanë organizuar një kampanjë ku për çdo produkt të shitur kanë dhënë 5 cent për studime, për bursa për studime. Do të thotë në total ne kemi vendosur se bashkarisht të shpërndajmë 100 bursa për studime, ku të drejtën e aplikimit e kanë pasur studentët nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia dhe Preshevë, pra nga të gjitha drevat shqiptare. Interesimi ka qenë një zakonisht i madhë. Ne sot kemi ndarë vetëm pjesën e partë të tyre, ku në total janë të diku 35 persona, të cilët do të marim bursa, ku ne me anë të tyre bursave kemi mënduar që sa do pak të janë letësojmë shpenzimet për studimin. E gjitha që ka presi një nga këta student, është që të studionë dhe të jenë një shembull për gjeneratat e reja. Për me qenë se ka nga vendet të ndryshme sot, pra kemi prezento dhe nga pjesa Macedonisë një numër të madhë të studentëve, unë kisha fillu që për një kohë të shkurtër të fillojmë edhe ndarjen e tyre. E gjitha shka ju kisha dëshiru atyre është suksese dhe të jenë një gjeneratë, si gjeneratat e tjera të cilat i kemi përcjellu me bursa, sepse ky është pjesa dytë ose hera dytë që kompania Frutek së bashku me Fondacionin Golden Eagle organizojnë kampanjën për bursa për studime. Që se kishë bërë kësha fillu me i fjera ma se cilit nga persona që kanë fitu bursa, është personi para është Kurte Mustafa nga Vushtrije. Urinë. Personi i dytë është Pranvera Durmishi nga Podujeva. Pra kjo kanë listat personat të cilët janë përzgjedhur në grupin e parë. Na gjatë në vazhdim kemi një zgjedhje dhe grupe të tjera. Pra totali i bursat është 100 bursa për studime, ku në pjesën e parë janë përzgjedhur vetëm 35 persona, kurse pjesa tjetër do të zgjidhet gjatë muajve të ardhshëm. Duhet të cekim gjithashtu se bursa përfshin si bursa plotësh është në vlerë monetare 800 euro, ku do të shpëndahet për çdo muaj në vlerë prej 100 euro. Më tregoni se çu sheni informu për bursën që e ka dhënë Golden Eagle fillimisht. E kena pasur ceremoninë e diplomimit. Na
gjenerata jonë, edhe atër këna posë tëftu më vëtër Shqeqe Paluqe, edhe atër në ka mëftu që doon bursa për student, edhe ka më përgjith studentat më të mirë. Top po student. Për cilit vendje në? Unë prej Mitrovicës. Prej Malishevës. I pjome. Okay. Se për ndihë një tarë që e keni fitu bursat? Është një ndarë dhe një privilegj shumë madhë për neve, që jena të përgjithë në mesin e këture studentve për bursë. Prima. Si që tha kolegja, vjem shumë e privilegjume që jam përgjithjen së përfituse e bursës. Edhe, kaqë. Ta shë edhe me thoni me që me dhe me dhëmë pare, kjo është se ndimi njërë, po mirë. Good, very good. Është një mesë e madhe, mështetja madhe. Na duhet, na të ke fundit një në studenta, u ljëre në asjen, po mirë. Ok, që një është planin për të ardhme? Që është pëtoni me është frizu kursën? Normal kjo kam në ndimu, neve na jena në kolegj privat, që kam në ndimu për me letësu anën tonë financiare dhe kam e qenë një motivi madhë për me vazhdu rrëftimin tonë akademik dhe profesional. Po ashtu edhe unë jam kolegj privat, është shumë një ndimej se madhe në aspektin financiar për me përmbush, do më thonë, kërët pagesën për vitin master, do më thonë master civil juridik. Njej, kolegjin a bë, privat, po do të me pagu, një ndimej, një të qish, në e kanë vanë këta, të tjera i shtoj, në. Një ngjarje rënd dyshohet të këndodhu në QKUK. Një prind po ankohet se foshnja i vdiq si pasoje mos kujdesit. Çka ndodhi? Një rast i rënd ka ndodhur të hënën e qendrën klinike universitare të Kosovës, ku një foshnjë e posalindur ka humbur jetën, në rrethana krejtësisht e dyshimta. Kështu të paktën ka rrëfyer për Gazetën e Nacionales, babai i foshnjës. Ai ka hedhur dyshime në moskujdesjen e mjekëve në raport me pacientën në fjalë. Unë jam qendrim krasnici prej Malisheves. Unë e kam një rast me gru këtu në gjenekologi. Gruja që një mujtë ditë e bi resht për kontrola këtu ka pos vokën e lindjes. Njerë ka qenë një javë, më ka thotë që është në regullë, mundet me shku në shpi. E kom që prapë në kontrolë në Malishev të gjenekologu, gjenekologu më ka thonë kja është për lindje, duhet me shku me lindë. E kom vun prapë këtu. Prapë e kanë mojtë një natë, kanë thonë nuk është për lindje, ma kanë fimë mbropa. Apet e kom qunë Malishev kontrol që ka posë gjak derdhe të në brendshme. E kom qunë Malishev ka thonë urgent do të me shku për lindje. E kom prunë me datën 31. Këtu, ditë e ajte, tha leje këtu, e kom lënë. Ditën e shtunë e kanë shtëri në sol të perimit për lindje nërmole. Pas lindjes nërmole, më kanë thonë duhet me pritë zlejtë dhe i sot i vinë dhimët e lindjes. Dy ditë kanë ajtë në sol të lindjes shtrime. Pas dy dite, në ditën e honë, ka pos dhimë të mëja, me nxes. Edhe pas dhimëve të mëja, i ka hupë edhe vedia. Me që atur gjendës, e kanë qëtinë sol të perimit. As kanë morë vendim për i meje, as prej grues, që ahim më bo operim. Mas dy ore, jenë dalë, më kanë thonë, se është në regullë, zdo zhjo është në regullë. E këtë kalin një vojzë e bukur. Sa bojë gjusore 40 minuta prap, ka dollë një motër, o më ka thonë, na vje keqë, po beba ka vdik. Tash letë që ka vdik beba, po dhe gruja është në gjendje kritike për jetën. Kër kush shqeq, kër kush, asë informacionin matë vogël nuk më kanë thonë si ka shku puna deri te vdekja vojzës edhe gjendja kritike gruës. Asë një mjekës që më ka thonë përgjësi për këtë punë, për posë që në orë dhe të usia me prokurorin rast edhe policia Kosovës. Më dhe në rasti është hapur në prëvë? Po, plus i me loja ka qenë këtu e ka morë trupin për me jabon autopsien e bebes. Dhe një të pritrët? Jemi të prit tash autopsien për me zborë dë vërtetën. Këtu është një betëm neglijenca e mjekve se gruje deri ditën e mbrëmë ka qenë perfekt. Shumë mirë ka qenë, me të gjitha analizat, me të gjitha krejtë senet, akon shumë mirë, me krejtë. Beba ka posë 5.3.900. Akon është, zdo sen nuk e ka posë një shemë matë vogël, diqka me tjopë shprejës për të keqe. Një natë para lindjes, unë kom qenë këtu. Një natë para lindjes, ka qenë gruja shumë mirë, i kom qelur shqim, kemi najtë, akon shumë mirë. Nesit me nxesë që marë këtu, fatke qeshë vë që kishë pasu vedien, e kanë qëtë direkt me urgjenë, e kanë qëtë në sol të perimit, edhe set është, mu është, është një gjendje kritike edhe për jetin e vetë. Unë e presë vetëm drejtësi edhe mos bëhet ky rast, mes me neglizhuar rastet,
që nuk është e para, e zbesej që është asë e mrama, e do të vazhdojnë të raste prapë, edhe ju bëjnë apel të gjithë njerëzve, që të kanë kujdes mes të cilin gratë këtu për lindje, se këtu ishtë të meri, vetëm me të njëfë shumë të shkon, edhe po spot e pare këtu me dhonë, të pa të lishin me dikë. Sikur që shë kam rastin une, mu ma kanë marë prej dorës bibin, prej dorës ma kanë marë edhe sëtë nuk jetën më. Dy raste janë e, leqë që ka shku beba, po dhe gruën e kam gjendje kritike. Sa? Prej neglijenësës mjekve. Burim pacolli, si zakonisht, has në disa çudi. E fundit është një në Prizren. Për të kuptuar më shumë, video në vazhdim përgatitur nga Burimi. Përshëndetje Burim, doshta me ndome ty një shqetësim të për të madhë në rrugën tranzit i ri në Prizren. Në hymje të Prizrenit, kur të vjen prej Gjakovës, tranzit i cili lidhë pjesën veriore të Prizrenit me atë jugore, e cila është një prej rrugëve ma kryesore në Prizren. Tashë 10 vite, 10 vite para menët që kur ka fillu rruga me ndërtu është shtylla kryesore rrimës, e cila është në mes të rrugës dhe nuk ka asnjë ndriçim apo shenja që me po bile, është shumë çudi që ende nuk ka pasur ndonjë aksident aty për që pritet dita ditës. Hajde shkojna e gjejna në Prizren që të shtyllë. Shtylla anomalike njerëz, deri sa të shkojmë të shtylla, kjo puset e hapun këto, në rast se nuk e rëkni me kerë, mund i merot që të në komë, kështu që kujdes, është humbje situatë, edhe për vëzitësit edhe për kalimtartë, do me dhonë po e merë një trokë, shtylla, në mes të rrugës, që oma e keqja, natën, nuk ka fare ndryqim kënej, anash, kjo nuk përna natën, që këqyre një pamjet natën që është të. E vetëm ja shenjë që mund është me spikat nëse jetë u ardhë, është kur t'i afro është një 20-30 metra, e reflektën e bardha me t'kuqen, si do qoftë, qëre një. Si do qoftë, që kam legjitimon mu, me nejtë, me ndzonë një trokë është kjo shtyllë elektrike në mes të rrugës tranzit. Sa me dhonë, 30 metra ofër kësoj shtylle është e vetëmja hapsirë ku kalimtarët mujnë me kalu rrugën, është kjo barriera e preme, do me dhonë rrezik i dyfisht. Ose mund është me rrugë shtyllën, të dosht me kalu anej, në rrasë se spikot shtyllën, kur ka lënë trokën tjetër, mundet me dollë një kalimtar, zebra që shpeshini nuk ka, kjo mundet me u shfrytzu për ndryshe dhe si hapsir rekreative, me parku kerën, me ullë këto, me bu piknik, me pi kafe, me marru shqem me veti, që të je ma i sigur të sësa me jetë në trotuar, ku e pot pusetat e hapne, me ja pasit bile një farë mbuloje, ati e nalë të kulmi, mos me naro dillit që ka të shumë. Po më interesej ka këto shpijat, për rrëth me i pytë nëse ka lënë një kosh, që këto pas ka sa dush. Hej, kur jena të shpijat njerës, mos arroni që të vargu i blerë, prej Pozhegu Brothers, është lagja mes parku të këbashës edhe gërmis, 10 minuta largë qytetit, muni me blik shpi me 25.000 euro cash, pjesën tjetër e pagune, me rata të fillu për 1.212 euro. Sa është svidu se me kalu edhe rrasisht mësë me pa? Runa zëtë mësë me pa, është rëzikshme. E natën këto nuk ka asë ndryqem me posh, ma që unë një gjerim. Të pakten me qitë nëjë tri të reflektuosë dhe shka ma ndryshme, në pozitive. Për ndryshme se sheha, pa u afru. Ja, normal që se sheha, dhe është rëzikshme. Hajde ta shkojna të kryetari i komunës, zoti Shaqir Totaj, të kësjurëm që ka kohë me na thonë. Na kem të shpia e bardë njerës, kryetari nuk ke aty, na delegun të drejtori i shërbimeve publike, ta shpojshkojmë të komuna tjetër, sas në kanë zonë ora e trafikot,
Që, veç kam fillu këto më bo lukë në Prizren. Kur jena dhe kjerët më sanëni Karvagën, jo që jeni t'interesu me bli kjerë, 1 milion opcione më një me gjithë matë lirin modelin cilin e kini qef, me qmimin matë lirë të mund shumë për 1 milion opcione. Hene vizitoje një Karvagën Bajgjerova. Hajde të komunën tash. Ashtë drejtoria shërbimeve publike në qëtë kapë? Një katë manë. Zoti Lama i paka shumën e të njoftova në telefon për problematikën, bëhet fjallë për shtyllën mes të rrugës të tranziti i ri në fshatin Arbon. Qatë gjendje në fanë që është që një kodë gjatë, do është ta keshi interesu me ditë kur ko me u adresu, e keni plan me adresu me larguat shtyllë? Po, faktikisht pas largimit të shtëpis në tranziti cili ka ndodhë vitin e kaluar, po? Planerën e vitin e kaluar, tani ajo shtyllë, para qëtë mjaftë problem për vëllimin e komunikacionit. Po, në mes të rrugës është. Po, drejtoria shërbimeve publike ka bo një kërkes vitin e kaluar që kecit në jep një zidhje teknike për largimin e asaj shtyllë. Pasi që kem marrë një zidhje teknike, komuniteti aty ka kërku që me vetë financim të largohi atë shtyllë dhe të vendos kabla në tuksor. Okay. Sepse ajo tensioni lartë i pengon në përpronat e tyne. Komuna në mirë kuptim, ka leju që ata të bojnë një zidje tjetër teknike të cilin keci jam ka afru, edhe në momentin që pas, para përfundimit të projektit, kanë pas probleme pronësore në një pronë ku nuk kanë shmujt mu realizu këj projekt. Jo, vetëm atë shtyllë. Sa ko pritët me ju marë në moment, në moment ne presim që deri ka gjysma e mujt dhjetor, ta kemë operatorin ekonomik. Në moment që kemë operatorin ekonomik, atë do të jetë çështje javësh që do të largohet avaj. Okay. Shtyllë dhe shtylla tjera e çort. Do të thonë na nëse vina me 30 dhjetor, mujna me pretendu që problemi ka me qenë i adresuar. A i shkon fer? Shumë fer është nëse eventualisht lënda nuk shkon në SHP, nëse na shkon në organin e shqyrtuar të prokurimit publik, do të thonë janë procedurat të cilët nuk varen prej drejtorisë, as okay. Prej komunës. Po nëse ne lidhim kontratën, ju garantoj që në një afat shumë shkurt kohor, edhe po thamë që është javës, nuk tjetë, do tjetë që është e mujnët të të gota e shkurt. Okej, okay, fajmë dirit shumë. Edhe një qështje në ashtatë cila bjen dire kompetence juvja, është qështje ndryqimit atë, e pashë që nuk ka fare ndryqim. Do me thonë, keni plak që reflektoj kënë gjyrim, barë dhe koç, mirë po ajo do ke pak si pritë. Shumë ofër, 20-30 metra kërë ofërishë, si do mos për natën, po foli ke këgja problematike, drejtër. A këshë mujtë pak të në me qitë në drejtëshem atë? Deri ka fundi javës, sa jave, do të vendosen edhe shenja tjera ndimse, okay. Që të parandalojnë një aksident e mundshëm. Do me dhonë, na kemi me udo këtë hanën e arqme prapë, me i këshyra ato shenja të ajo vendos, edhe në fund dhëtore gjithëse si kena me udo këtë prapë, me i këshyra është eliminu problemi. Zoti, Lamaj, të falenderoj shumë për pritje. Mirarshi. Fajmë ndërët shumë. E po, zoti, që Lamaj, drejtori shërbimeve publike në komunën e Prizrenit, na tha që në fund tjavës kanë me u vendos ndryqimet që tregojnë për ndryqime edhe shenjat që tregojnë që jetë u fut me një rrugë me rrezik, që ko me u deviju edhe ko me u nëzom për i një shtylle, na kena me orë prap të hanën me këqyrë, a është vendos ndryqime edhe aja më vendos shenjat që tregojnë që jetë u fut me një rrugë me rrezik, ku është shtylla elektrike në mes të rrugës. Në fund të mujet, në 10 orë kena me orë me këqyrë, a është asgjësu problemi, a është neutralizu problemi, a është largu shtylla prej e pot tranzitit të ri midis rrugë, shtylla me tension të nalt, ishë bo për piknik aty edhe gjelbrem pat poshtë, kështu që mos harroni me ma bo follow në krejt platformat e mund që me unjëm bërëm pat soli, këtë kontent i publikohet në nacionale, hajde. Të nderuar shikues, këtu po e mbyllim orë nacionale për sonte. Për më shumë materiale si këto që ndoqët sonte, mund të shikoni në faqet tona zyrtare në Nacionale në YouTube, Nacionale Videos në Facebook, së dhe në të gjitha rrjetet tjera sociale, përfshirë TikTokun. Faleminderit që na ndiqni.